Suria e Duhan Mekkase 59 vargje Bismillahirrahmanirrahim Me emrin e Allahut të gjithë mëshirë shmit, mëshirë plotit. Ha, mim, betohem në librin e qartë, ne e zbritëm në një natë të bekuar vërtet ne gjithmon kemi qenë para lajmërues. Në atë natë të zbritjes së Kuranit, vendoset çdo punë e urt me urdhrin ton. Ne gjithmon kemi nisur të dërguar si mëshirë prej Zotit tënd. Me të vërtet ai i dëgjon të gjitha dhe i di të gjitha. Ai është Zoti i qijeve, i tokës dhe i gjithë shkaje që gjendet mi distyre, nëse besoni me bindje. Ska zot tjetër të vërtet përveç ati, a i e jepjetën dhe e shkakton vdekjen. A i është zoti juaj dhe zoti i të parve tuaj të lashtë. Por ata, argëtohen duke dyshuar. Andaj ti prite atë dit Kur qieli do të lëshoj tëm të qartë Që do t'imbuloj njerëzit e do t'u thuhet Ky është dënim i dhem shëm Mohuesit do të thonë O zoti ynë, lirona prej dënimit Ne tashmë besojmë E si mund të përfitojnë ata nga këshila Ndërko që më para tyre u pat ardhur një i dërguar me shpjegimet të qarta e ata i këthyen shpinën duke thënë. A i është një i qmendur i mësuar nga të tjerët. Edhe si kur t'ju lirojmë nga dënimi pa kohë, ju me siguri që do të këtheheni në mos besim. Ditën, kur do t'i mbërthejmë ata me forësën më të madhe, ne do të hakmeremi. Për para tyre ne vumë në sprovë, popullin e faraonit, kur u pat ardhur i dërguari fisnik, i cili u tha: Mësillni robërit e Allahut, sepse un jam për ju një i dërguar i besuar. Dhe mos u madhëroni mbi Allahun, sepse un po ju sjell prov të qartë. Un kërkoj mbështetje në Zotin tim dhe Zotin tuaj, që të mos më vrisni me gur. Nëse nuk më besoni, atëherë largohuni prej meje dhe a ju lutë zotit e vetë. Ky është vërtet një popull keqë Allahu i tha, ec bashk me robrit e mi natën, sepse ata do t'ju ndjekin. Lere një pas detin e hapur, se ata me siguri do të fundosen si ushtëri. E sa e sa kopshte dhe burime i lana ta, sa arat mbjela dhe ndërtesa fisnike dhe sa begati në të cilat këna qëshin. Kështu, ne u alam të rashëgim ato një populli tjetër. Nuk i vajtoja ata as qieli, as toka, as nuk ju dha afat atyre. Ne, i shpëtuam bitë Izraelit nga dënimi poshtërues prej faraonit, që ishte tiran, njëri që kalon të gjdo kufitës e keqesë ne i zgjodhëm ata me qëllim bi popujt e tjerë të saj kohë dhe u dham shenja në të cilat ka së provat e qarta. E me gjithatë, jo besimtarët thonë. Egziston vetëm vdekja jo parë, ne nuk do të rinjallëmi. Na i risil një pra të parët tanë nëse thoni të vërtetën. A janë këta më të mirë se populli i tubas, apo ata para tyre? ne i shkatëruam ata, sepse ishin vërtet pun brapsht. Ne nuk i kemi kryuar qijet, tokën dhe qfar gjendet midis tyre për të zbavitur. Ne i kemi kryuar ato me qëllim të plot, por shumica e tyre nuk e dinë. Me të vërtet dita e gjukimit është e caktuar për të gjithë ata. A të dit I afërmi Nuk mund të ndimoj as pak të afërmin E as ata vet nuk do të ndimoj kush Në përjashtim të atyre që i ka mëshiruar Allahu A i është vërtet i plot fuqishëm dhe mëshirë plot Pema e zekumit Do të jetu shqim i gjunahqarit Si tungj i shkrira jo do të vloj në barkun e ti ashtu si vlon ujë në zet. E do të thuhet, rëmbejni atë dhe qojeni në mes të zjarit flakërues, Pastaj për dënim, hidhni mbi kokon e ti ujë të valuar duke i thënë. Shioje këtë o i fuqishëm dhe fisnik. Ja, ky është dënimi për të cilin ju dyshonit. Punë drejtët me të vërtet do të jenë në vend të sigurt, mi diskopshteve dhe burimeve, të veshur në pet ka mëndafshi të holë dhe armach, të ullur për balë njëri tjetrit. Po, kështu do të jetë, dhe ne do t'i martojmë ata me hyri sy bukura. Aty do të kërkojnë qfar do frutash që të dëshirojnë, e do të jenë të sigurt, atje nuk do të apërvojnë më vdekjen, përveç vdekje së parë dhe a do t'i shpëtoj prej dënimit të zjarit flakërues. Kjo do të jetë dhunti prej zotit të Kjo është fitorja madhështore. Ne e kemi bërë të lehë kuranin në gjuhën tënde që ata të mund të marrin këshila. Andaj, ti prit, se edhe ata vetë pop pressie